Albin Kurti dorëzohet, thërret për konsultime Memri Krasniqin e Lumir Abdigjikun. Kreu i LVV, Albin Kurti, ka ftuar kryetarin e LDK dhe të PDK për takim me një maj lidhur me krijimin e institucioneve të reja, përkatësisht zgjedhjen e kryetarit të kuvendit. Kurti takimin me dy liderët e ka ftuar të njëjtën në orën 8:30. Kjo ftesë e Kurtit për dy liderët e partive politika ka ardhur pasi ka dështuar për 6 herë radhazi ta zgjedh Albulena Haxhiun kandidate për kryetare të kuvendit. Kuvendi nuk e ka përfunduar konstituimin as pas 8 mbledhjeve që janë mbajtur çdo 48 orë. Duke u bazuar në kushtetut, 3 nënkryetar do të jenë nga 3 partitë që fituan më së shumti ulëse. Andaj ju ftoj për një takim të përbashkët edhe me Z. Memri Krasniqi, kryetarin e PDK-s, në sallën në 204 të Kuvendit të Republikës së Kosovës, nesër, e njëjtë, 1 maj 2025, në orën 8:30. Me shpresë në përgjigje pozitive, ju përshëndes, ka shkruar Kurti në letër. Pritet të shihet nëse Krasniqi e Abdigjiku do ta pranojnë këtë ftesë për takim nga kreu i LVV-s. Lumir Abdigjiku në fillim të këtij muaji e kishte refuzuar një ftesë të Kurtit për takim. Sipas Abdigjikut, gjuha e Kurtit e përdorur gjatë dhe pas fushatës s'mund të tejkalojë. Sado që unë dhe LDK nuk udhëhiqemi nga inati, sado që ne besojmë në dialog, bashkëpunim me komunikim njerëzor e politik. Një takim i tillë, madje edhe konsultativ, do të ishte kapërcim fatal i dinjitetit njerëzor dhe politik. Kishte shkruar në letrën e tij Abdigjiku të publikuar më 8/4. 2025, Kurti nuk e kishte ftuar fare kreun e PDK-s, Memri Krasniqin, herën e parë. Glau Konifuca kishte deklaruar se fakti që VV e ka ftuar LDK-n në takim tregon se kë preferon më shumë dhe sipas tij s'ka qenë ftesë e rastësishme.